It's not so bad. Let me see. Please be seated. Mr. Prosecutor, you have the floor. Thank you, Your Honor. In 2008, a new nation was born. That nation was Kosovo. The people of Kosovo declared independence and decided to take their place amongst the community of nations. The prosecution would submit, Your Honor, that the biggest challenge in Kosovo today is corruption. Corruption is so embedded in the fabric of Kosovo society that it is now considered the normal way of doing business. It is because of corruption that the 5 accused stand before this panel today. Public funds allocated for much-needed transport infrastructure were diverted to the pockets of a few greedy individuals who stole from the people of Kosovo through the use of kickbacks or bribes. At the head of this criminal group is Mr. Fatmira Limaja, then minister of the MTPT, also known as Uncle. Mr. Resign? 5 more minutes, Mr. Limaj. I have to suggest to go to the doctor. Just a moment, Mr. Limaj. One of our panel members, she has actually painkillers here. Your Honor, I understand the condition that Mr. Limaj is in. However, there is a meeting at 4 o'clock this afternoon of the leaders of the political opposition, of which Mr. Limaj is one. For the record, Gentlemen, we will not bring politics into this courtroom. Please stop this game. This is a game. This is discrimination. This is a game. And you are allowing him to do that. Mr. Limaj, please sit down. No. Please sit down, not to this court. Euleksi përsëri e hap lambën kundër ish ushtarit dhe ish ministrit Fatmir Limaj. Fatmir Limaj e ndrit shala dhe në gjatë krasniqi nga Ministria e Transportit dhe Telekomunikacionit krijuan një grup I cili kreu vepra penale të periudhën 2008-2010. Ku me të thotë, 80 milion Kosovë, sot ku do që të shkojë shtojnë Fatmir Limaj I ka vjedhur 80 milion. Buxheti jonë ka qenë qash. Ku e provë? Faktet janë, po sigurisht dikujt ju ka dashur ky proces. Më bo kishe po luftojnë korupcion. Jag ser poliser som står uppe på taket, skyddsvästar och sköldar, beredda. För det är uppståndelse inne I parlamentet idag. Saker och ting händer hela tiden nästan på. Det är ju därför vi är här. Ibland så har jag en känsla av att det är kriminaliteten som styr. Man tror ju inte på regler, man tror inte på lagar. Man lever I slutna grupper, slutna nätverk. Hela samhället känns uppbyggt på korruption. Man litar inte på varandra, men man är väldigt beroende av varandra. Det är förödande. Jag har ju varit 1,5 år nu. Har gardinerna nerrullade hela tiden. Jag har inte någon lampa på balkongen. Jag vill gärna kunna sitta där på kvällen. Mitt största ansvar här, det är att rättvisan segrar. Att man kan åtala och döma högt uppsatta politiker och militära befälhavare.
Det är ju viktigt för att Kosovo ska kunna bygga upp ett annat typ av samhälle. Procesi gjyqësor ndaj Fatmir Limajt bëri që marrëdhëniet e Limajt me kreun e ekzekutivet e asaj kohashin thaqi të prishen. Akuzat ndaj tij derisa ishte pjesë e qeverisë thaqi një. Bën që ai të mos jetë edhe në atë thaqi 2, edhe pse në atë kohë ishte një ndër personat më të votuar në Kosovë. Kur ne kemi filluar këtu ka qenë një gjendje katastrofale. Tu s'ka pas kurrë ndërtime përpara. Këto janë ndërtimet pas luftës. Në vitin 2008-2010, ne kemi arritur me shtru dikun 1200 e gjatë 2 kilometra rrugë. Infrastruktura është parahyrje për zhvillimin që fatkeqësisht privatizimi ka shkatruar këtë vend. Në kohë kur ka qenë edhe administrator mikut, ka qenë i privatizimit të mërshëm, i egur, i pa kontrolluar. Tash jemi duke u fut në autostradën Prishtinë-Tiranë. Asnjëherë nuk ka qenë çarkullimi i lirë Kosovë-Shqipëri edhe para luftës, asnjëherë kur. Vetmja rrugë dhe mundësi për me shku me pa vendin am, si që quajmë ne Shqipërinë, ke mund vetëm përmes rrugëve ilegale, domethënë rrugëve të malit. Kujtohet një natë, vojnë në shpi, dikur ka ora 1. Nana ka qenë smur, përveç që ka ndëgjuar dhe që ka pa përmes televizionit. Dhe kur i tregova për rrugën që është të shku drejtim të aeroportit dhe gati kjo një pjesë e madhe e saj është përfunduar, dhe doja shumë ta shihja këtë rrugë. Dalë dikun nga imperatorës e një pas mesnate, veç unaja. E shisha nga letën, nga ftyra shisha që po knaqë të poshe. E dim që jemi shumë mbrapa, mos harroni ne vetë sa kemi filluar. Fëmijët tanë do të vazhdojnë kështu gjërat pas gjërat. Disa prej juve, sipas moshës që shpyosha, keni qenë ushtar me Fatmir Limaj. Disa janë 3 nuk e dinë. Besoni, kisha dashtur me qenë pjesë që të në fshatra rreth bjeshke, e me qenë në udhëheqjen e luftës Fatmir Limës, e mos me pa të merren që unë e kum pa në pjesën a lejë. Mos ja ktheni shpinën Fatmir Limës se keni pas në kohët më të vështira. Fantastisk dom igår. Kadic är dömd till 40 års fängelse, 11 åtalspunkter, Srebrenica, folkmord. Och han blev fälld beyond reasonable doubt, 10 åtalspunkter. You know, they had 600 witnesses. Oh my God. Mm-hmm. I was responsible for those cases that were transferred from The Hague to Sarajevo. First time when I visited Srebrenica. Ghost city. Ghost city. Great ghost city. Ne kemi qyrë se dhe kemi gjithë dokumentacion e kemi trajtu me avokatin që ku janë, të njëshët e 42. Dhe sa këtu që këshemi këto vetë në dori 48. Si që ato dosje nuk e kemi, nuk mund të morëm dëshmitar në pyetje pa e pas dosje të të dherë. We have delivery slips saying that you have received the material. And now we claim you have not. We will not have it anymore this time. You have had some years to prepare for this case. Those CDs are from
2012, 3 years ago. Zonja gjyqtare, na gjithë këto këtë sallë veprojmë me mirë besim. Do një me kuptu që me prokurorin para prap kemë pas probleme serioze në komunikim. Gjashtor ke mund me zgjedhë të I asked all of you if you have received all material. The answer was yes. I mean what I say now. Defense counsels. You have to do your homework. The panel needs to trust counselors. And we do that. Until proven otherwise. Can anyone call the witnesses? Mr. Witness, what were your duties at the Ministry of Transport? What were your duties as a procurement officer? Mr. Witness, I'm asking you, what did you do? Did you ever work on road construction tenders? Who determined which criteria to use? Listen to my question, Mr. Witness. Who instructed you which criteria to use when evaluating the tenders? Did you ever come across contracts that were signed by Mr. Limaj while he was Minister of Transport? Do you remember the type of contracts that Mr. Limaj signed? Can you answer that, witness, please? So please go back in your memory. Als je lieve direct met me, dan zullen we direct naar Moskou voorzien. När jag fick tjänsten i Haag, krigsförbrytartribunalen, det var ju en stor sak. Första dagen blev jag ledd till mitt tjänsterum och där ligger ju ett papper på skrivbordet, en lista på åtal. Överst så var det Slobodan Milosevic. Och jag tänkte, hela friden. I Haag, där skapade vi ju en rätt som inte har funnits tidigare. För att kunna åtala, lagföra och döma krigsförbrytare. Och en rätt som idag används i en permanent domstol med global giltighet. Alltså det ligger i mig. Det ligger i mig. Det är någon barndomstro att det goda överlever det onda. Det är inte mycket folk här. Nej. Nej, kom inte in i rättssalen. Nej. Ja. Märkligt. Šest vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. Ali bez obzira kakve da su, one bitke se ne mogu dobiti bez odlučnosti, hrabrosti
i požrtvovanosti. Neka živi Srbija! Në jetën time dhe kërkoj nga ju një gjallë të spanikohë. Të t'jeni sërdet, kokbosht, ignorant, kur mos pranoni me po kompromis me lirinë individuale. Në momentin kur ju bani kompromis, ju në kënë rëmë. Unë kam qenë një nga drejtuesit e lëvizjes studentore të vitit 90-ta. Nacionalizmi serb kishte domethënë shku në ekstrem. Për shkak se regjimi Miloševićit ndërmira njerëz nga puna, na i mbylli shkollat. Ti shtëngoj. Edhe ato pak të drejta që ne i kishëm, na i morë. Shumë shokët mi, gjeneratës, detyroheshin mu largu nga Kosova. Refuzoja një mënyrë me u largu në këtë mënyrë nga vendi. Ta ndëgjoj Evropa, me ato që çka po ndodh në kontinentin e tyre. Me çmimin edhe të sakrificës, kur kanë dalë njësitë e para të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, Hashimi, si shefi i UÇK-s. Gjatë luftës kemi kthyer në bashkëpunëtor. Kemi përcaktuar që rruga e lirisë së Kosovës shkon përmes kësaj sakrifice. Jag får inte göra någonting. Jag får inte ha förhandlingar, jag får inte fatta några beslut, jag får inte skriva under någonting eftersom det är osäkert med vårt mandat. Elex fasar ut och för över väldigt många mål till de lokala domarna. Man stoppar mitt i huvudförhandlingen och vad som händer med våra mål är fortfarande osäkert. Man är van vid att det är liksom aktiviteter, dynamik, lite hetsigt i rättssalen. Och sen så är det här väldigt tyst och lugnt. Alltså, ja, märklig känsla. On behalf of EULEX, I wish to inform you that the number of available positions will be reduced in the new structure. Ja. Vi är 8 stycken domare på min avdelning. 3 ska vara kvar. They will create a chaos here. What are you thinking, Molan? Very short time to think. Arrestimi Fatmir Limes për korupcion është gjëja më pozitive që ka bën EULEX-i në Kosovë. E kum pa Fatmir Limen si hero. Kemi pos ëndra të përbashkëta me ndërtu një shtet demokratik, një shtet civilizum. Për herë të parë kam taku gjatë luftës. Momenti i arrestimit nga Tribunali i Hagës me krimet luftës. Kam organizu demonstrata, akcion me mbledh ndihma për mi pagu avokat. Dhe kur nuk e kisha besu që një hero shndrohet në një hajdut. Po ta shikoni autostradën, ka kushtu 1 miliard euro. Do kompani që ka marrë tenderin, 20% u dosht me dhënë ministrit edhe njerëzve të ministrit. Kam kritiku zyrtarisht, jo vetëm atë, po e kam zotin Thaçi që tash është president. Nuk është fjala veç për Fatmir Limen. Po gjithë kjo piramid e UÇK-s e kanë rjep Kosovën. Edhe me post prokuror Kosova krejt në burg i kishtë. Me ndërtu Kosovën si shtet normal.
Për ndryshe këtu s'kem kur farë mbrojtje. Për shembull, mu më kanë djeg studion, më kanë djeg shtëpin. Një dëshmitar ka vdek gjoja në aksident komunikacionin në Austri. Një dëshmitar tjetër është gjetë gjoja ka bo vetë vrasje në Gjermani. Të dy këta dëshmitar janë ka dëshmitar për Fatmir Limen. En mål skickades tillbaka. Det är för tidigt. Hur ska det här samhället fungera nu när Elex fasar ut? Högt uppsatta jurister anklagade för mutor. Jag har själv varit med i ett mål där vi har dömt en lokal domare här för tagande av mutor, inte så länge sedan. Ger man sig in i ett land för att bygga upp detta, om det är EU eller det är FN, så tar man på sig ett ansvar också. Det goda är att MTPT-målet ska gå vidare. Men vi måste ha mer personal. Vi har inte någon admin-staff direkt. Det är en person som får serva allting. Och vi har klagat på detta. Det har inte skett någon ändring. Jag förstår inte detta. Att inte man står upp och kämpar för sitt mål. Elex kröningsmål. Gosh, where do we sit? I will sit here. Hi. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you. And how do I address you, Mr.? Karim. Karim, is that okay? That's because I will commission for you. First name is fine. Okay. No, it's Khan. K-H-A-N. My name is Karim Khan. I'm a Queen's Counsel from England. From this point forward, I am the lead counsel. Thank you, Mr. Khan. Today's witness, Mr. Demoli, is here. Yeah, thank you. And I really appreciate your presence here. Anything more, Yes, Mr. Khan? please, Madam President. I have a brief application to make. And Your Honour, with the greatest of regret, I'm compelled to say it's because there's been flagrant disregard to the clear requirements of the law by the prosecution that the statements of Mehmet Skodra given to the Kosovo Anti-Corruption Agency be admitted. 2.5 years ago, on the 10th of December 2013, the Appeals Chamber ruled those statements and that evidence inadmissible. Yeah. But Your Honour, if I look at the consolidated indictment, page 102, the prosecutor details the evidence that he wishes to call. CD record from Mehmet Skodra, transcript of interview of Mehmet Skodra, and page 108, at least 3 witnesses the prosecutor requests to call. For example, agency officer Demoli, who conducted the interview. The panel has already taken a decision regarding Demoli, and the panel has also instructed the prosecution in what way he can address that witness. Your Honour, we haven't seen anywhere in the transcripts a reasoning why this consolidated indictment of I need to stop you there, Mr. Khan, because that phrase is already far gone. We will not go back. We will not repeat everything that has been said to Your Honour, this main of course, with the greatest of respect, it is not good enough to say that you will comply with the decision of the Appeals Chamber. I want a ruling that I can appeal. If Your Honour maintains that the consolidated indictment, given all the inadmissible evidence that it contains, is compatible with 2494, I would like reasons to be given so I can appeal it. That audio tape, are you saying it's under seal or not? There will be an answer for that tomorrow. Apologies on behalf of the panel, Mr. Demoli. There will be no testimony given by you today. Mr. Khan stated that he may have some motions to disqualify
the audio recording of Mr. Skodro's interview. And upon reviewing the case file, it is the decision of the prosecution to not introduce the audio recording. I believe Mr. Khan has a solution. I will let him address that. Thank you. Okay, Mr. Khan. Can I state for the record that I commend my learned friend, Mr. Charles Hideaway. This is a good example of parties being on different sides, being united by our subservience to the law. Your Honour, what I propose is that the consolidated indictment can be reissued, deleting the offending items of evidence, and we proceed with the admissible evidence in the case. At the moment, there are 30 witnesses that the prosecution would intend to call. They can be significantly reduced. All counsel on the defence bar have been consulted. All accused in the courtroom have been consulted. They can stand up and confirm. And if the court agree with that proposal, Your Honour, that has saved a considerable amount of time. The trial panel has responsibility for this case. Yeah, of course. Thank you so much. Viti pari lirisë është viti panjor për ne si shumë jo liri dhe ne qenit I lirë dhe marrin përgjegjësisë për ndërtimin e jetës së re. Kompetencia ka pas plot autonomiko dhe fatkeqësisht ne s'kena mujt më lut. I'm Ambassador Powers from Bonn, Germany. I do not see a future for KLA in uniform. As a fighting force, you will be disbanded, disarmed, and you will have to do what most of us do in our daily lives. Live and work as a civilian for your own country. Edhe ne ndim vetëm sigurt me prezencën e NATO-s. Por megjithatë, edhe ne duhet të jemi si Austria ta ke kushtimin tonë, sepse Austria ka kushtimin. Duke kryer partinë dhe në angazhimet tona politike përpashta. Shimi ka qenë kryetari I partisë. Jam fut në një botë vetë panjurme. Një botë me pak rregulla morale njerëzore. Një botë ku për të arritur qëllimin njerëzit përdorin çdo mjet. Man får vara extra observant här. Taylor Mission har rivit upp sitt tidigare beslut. Det är domar som blev valda första omgången. Vi förvånar oss väldigt mycket. Vissa länder framförde invändningar. Deras domar hade inte blivit utvalda och ville att hela proceduren skulle tas om. Så kom man upp en gång till, för återigen att läsa på. Och jag hade turen eller skickligheten att få stanna kvar. Andra fick gå, som tidigare hade blivit uttagna. Jag gillar ju det här målet, jag älskar det med rättssal. Men jag tycker inte om den här politiken och försöker påverka så här. Domarna ska vara opartiska. Det är kärnan I en rättsstat. Men är det så att ett enskilt land går in och styr utseendet av de enskilda domarna, då är det ju allvarligt alltså. Så kan det ju vara att man kan styra andra sammanhang också. Vi ska ju vara föredöme för Kosovo. Kan inte vi då stå för internationell standard och icke-korruption? Hur ska man då kunna begära av de lokala? During your time as deputy minister, did you ever come across the name Mehmet Skodro? Kur asnjëherë nuk e kontaku dhe nuk e njeh. Do you know why Mr. Skodro would send you an SMS
If you do not know Mr. Skodra, Zoti prokuror, unë bart përgjegjësi vetëm për veprimet e Mr. mia. Provosti, please answer the question. Në telefonin tim kanë ardhur SMS-a. Mr. Provosti, I'm talking. Si këshyri asnjë veç, ka të shkruaj gjeta. I'm talking. Okay. Yeah. Thank you. during your time at the MTPT, sir, did you know Indrid Shala? Who did Mr. Shala report to, sir? Ministri, Zotelina. Did you ever hear of a communication between Indrid Shala and Florim Zuka concerning Mr. Zuka finishing his obligation by giving 25 with 4 zeros when things are open? We discussed so many times how this usually have decisions in this regard. We have been saying, look, these are obviously fake SMSs. Get an expert. We have been begging. You can't fabricate those kind of records without leaving a trace. Why would a prosecutor who believes in fairness say no? That by itself should give real cause for concerns that if this is a fair trial. Did you ever hear of an alleged communication where Mr. Zuka stated that he hoped the maintenance would be in his favor and that he would hand the money over? Objection. The strategy of the prosecution to essentially bury the court in documentation cannot be accepted. Your Honor, this file, for example, contains, I'm told, more than 2,000 SMSs, more than 2,000 pages. It's as big as War and Peace. Are they going after crime or are they going after a person? He was deprived of his freedom for years in The Hague, in the United Nations International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia, acquitted unanimously. Since that time, he is constantly embroiled in cases by ULEX, where time after time he's acquitted. Zoti Limaj dhe smari zoj për lirimin ka qenë për burgimit të Shëveligen dhe si po përjetoni këtë moment pas 2 vite e 10 muaj. Po, unë asnjëherë s'jam dalë nga Kosova. Ne fizikisht ne kemi qenë në një vend tjetër përkohësisht, por dasa me mendje, me shpirt dhe me krejt qenin tonë kemi qenë dhe kemi përcjellur zhvillimin në Kosovë. Kur më kthym për në Kosovë kanë qenë duke biseduar. Dhe kur miku modeli privatizimit të mikut ishte një model të privatizohet çdo gjë tepër liberale. Kosova nuk ishte institucionet veta, ata drejtonin këtë proces. Ka qenë indiferente e asaj. Misi për privatizim dhe pjesën ndërmuesit të ndërmarrë ka privatizuar në mikut. Nëse ju nuk jeni të kujdesshëm me mbretërin e tretë të vendit tonë, pse jo? Vini ta bëni gjë të tillë. Sa të nënshkrimi, kur e lexu deklarata pavarësisë,
Kam pas problemi me qëndru në kamë. Më drejtë gjithë trupi. Mushët i që kam rana, përzim emocion, krenari, dhimbje. Për të krijuar paqen, për të bashkëtuar, për të marrë përgjegjësitë përbashkëta në ndërtimin e rajonit. Në firma ime tjetë. Dhe këtu është. Kam qenë deputeti më i votuar në Parlamentin e Kosovës. Që unë jam krenar nga veprat e mia që ndina krenar që s'kam leju privatizimin në aeroport. Ka pas shumë lobingje në këtë drejtim me shku drejt privatizimin. Dhe nuk kam qenë ministri i transportit dhe nuk kam pranuar. Pasaj dhe ka bën ndërhyrje në familje time. It is sometimes the fortunate duty of counsel to make submissions the council wishes that he or she didn't have to make. Your Honour, it came to my attention yesterday evening that Your Honour had been a prosecutor of KLA cases in the Yugoslav tribunal. For example, your name appears in the prosecution of Ramush Haradinaj, and Your Honour, in the decision dated 6th of June 2005, the trial chamber noted that the prosecution relied upon assertions of witness interference in the Limaj case. And in a transcript of the 24th of May 2005, Judge Aegis said, and I quote, "If you want to round it all up, restrict yourself to a couple of minutes. The reason is we need to leave the courtroom for the Limaj case." So Your Honour was there working in the prosecution. At the same time, the same office and the same investigative team was prosecuting Mr. Limaj in the same courtroom. And, Madam President, I'm sorry to say, at no point did Your Honour inform the court of your role in the Yugoslav tribunal in the KLA cases. Your Honour, this is a unfortunate matter, and I genuinely regret to raise the application that I'm making today as a Minister of Justice. Under Article 41(2) states, and I quote, "A party may be bound to request disqualification of a judge as soon as he or she learns of the existence of grounds for disqualification." Sot Kosova kam përshtypjen që është pa ëndër. Dje ëndra e gjeneratës ime ka qenë ëndra për liri. Gjeneratët e reja do ta kenë ëndra të ndërtimit një shteti ligjor. Një shteti me mirëqenie. Një shteti ku i ofron ndihmën njerëzit që kanë nevojë për ndihmë. Një shtet social. Që është sfidë. Nëse jo më e madhe po e sa vetë fitore e lirës. Gazetarë mund të krijojnë vetëm opinione. Hajde shumë ndaj.
Ndërsa politikanët janë ata që marrin vendime. Fatmiri mu ka betu që krejt janë fabrikime. Unë sa kam kënaqësi që para jush ta prezantoj përmes jush para publikut Kosovës zotin Milajim Zeka si kandidat i arshëm, më shumë se çdo sen Kosova ka nevojë për të vërtetën, sa do e hidhur, sa do e vështirë, sa do rreth që mund duket, por shumë është e nevojshme. Dhe unë besoj që Milajimi është zëri i vërtetës urime, është suksesi. Unë. Është i çuditshëm misioni e Uleksit këtu. Çka dush zbula, do më thonë, është shumë e kot. Kanë dëshmitar, kanë tregu qyshe Uleksi ju ka thonë që sot do një pare veç dëshmoni kundër njerëzve të luftës. Prokurori ja ka lyp filan 1 milion euro me e liru prej burgut. Vike një person tjetër, thoshte që ka lyp pare që kam vllaznet pa faj me liru prej burgut. Unë jam shoku, kur këta njerëz para kamere kanë deklaru një gjatë tillë. Tere më ka thirrë prokurori në zyrën e vetë, edhe ka thonë që nuk guxon me transmetu emisionin në radio televizion të Kosovës. Nestrit mi ka qu forcat speciale edhe në zyre. Imagjino, 80 polic për një emision. Më kanë zonë telefonin edhe 1200 dosje të korupcionit. För några veckor sedan så kom denna jävsinvändning mot mig. Jag var fullständigt förvånad. Och dels kändes till och med lite kränkande faktiskt. Att påstå något som inte var riktigt. Att jag skulle vara ledåklagaren och vara den som hade tagit besluten. Jag var med under ett rättegångstillfälle. Dessutom ska den typen av invändningar enligt lagen här framställas innan huvudförhandlingen påbörjas. Så det var ett korrekt beslut att avvisa detta. Så att rättegången fortsätter. Në Kosovë, kryetari i gjyqtarëve të Uleksit Malcolm Simons ka dhënë dorëheqjen duke akuzuar këtë mision për përfshirje në korupcion. Malcolm Simons ka qenë gjyqtar që nga fillimi i misionit më 2008, ndërsa nga viti 2014 ka kryesuar Asamblenë e Gjykatësve të Uleksit. Në intervistën për gazetën franceze Le Monde, Simons tha se Euleksi nuk është mision i promovimit të sundimit të ligjit, por është një mision politik. U shpreh se kushdo që mendon ndryshe është naiv ose i marr. Malcolm Simons tha po ashtu se Euleksi donte të shkatronte një pjesë të klasës politike kosovare, përfshir Fatmir Limaj. Limaj propozoi Malcolm Simonsin për dëshmitar në gjykimin e tij. Gjykata hodhi poshtë këtë kërkesë të Limajt. Pas akuzave të rënda për korupcion ndaj këtij misioni të Malcolm Simons, në Eulex thonë se në vitin e kaluar, Simons ka qenë objekt i disa hetimeve të pavarura dhe objekt i disa pretendimeve të rënda kundër tij. Your Honor, let's now address the elephant in the room. The allegations raised last week
by the, I believe now former Chief U.S. Judge Malcolm Simmons. The allegations raised are indeed very serious. However, would request the panel not take that into consideration. We are here for this case, and any other cases are irrelevant. And with that, I conclude. Thank you, Your Honor. We lead over to the closing arguments of the defense. Madam President, Your Honours, Judge Tuma, it was Winston Churchill that said that a lie gets halfway around the world before the truth can get its pants on. We hope that Your Honours will find by the end of today that at least we have our pants on. This case does not withstand scrutiny. The case represented nothing less than an assassination attempt against Fatmira Limaja, based upon utter nonsense. No money, no bribe, and Your Honours, the fake, completely fake SMSs. Your Honours have done absolutely the right thing in your ruling of a few days ago, excluding it. Madam President, I am astonished. We expect this court, this prosecutor, to come to this country to mentor and monitor and seek to apply best standards, not to view it as some kind of this republic, a waste paper basket, where any kind of nonsense goes, unchecked and unscrutinized. And it is a sad state of affairs that individuals who are servants of this mission, His Honour Judge Malcolm Simmons, an honourable man, a respected man, are turned upon, castigated, criticised when they say that things are not as they should be. This court violated the rights of Mr. Limaj by keeping him embroiled, almost suffocated in this process and others, based upon evidence that none of us would accept in our own systems. Why? Why? Fatmira Limaja faced these battalions of misfortunes with the same courage that he faced the forces of President Milosevic. He did not run. He did not hide. He faced his accusers time and time and time and time and time again. It's an astonishing belief that the rule of law will prevail. It is a belief, Judge Tuma, that Your Honour gave on the 19th of May 2016 when you stated, and I quote, "It is the office of the prosecution that must prove the case beyond reasonable doubt before there can be a conviction." And I am very strict on that. And I ask to acquit Fatmira Limaja on all counts and uphold the rule of law. Ja, politik och juridik. Det är ju fantastiskt fint om man tror på de fina värdena och det ska man ju givetvis kämpa för. Men lika viktigt är det att känna till en verklighet som inte är lika behaglig. Så det gör ju det att man är väldigt ensam. Så här ensam har jag nog inte känt mig någon gång. Varken i Sarajevo eller Haag. Jag vill ändå ha kvar min barnatro. Min oskyldiga barnatro. Att man kan bekämpa det onda genom att skipa rättvisa. Can't you just say you're sorry? I did not push Yes, you you, did. Korean. Or you always think that you're absolutely right? No, that's you.
You're a public prosecutor, and to push like this is really inappropriate. According to you, It's really make it inappropriate. seem like I shoved you over the banister. You really over-exaggerate. Pushed. No, I didn't. Come on, Charles, you're a prosecutor. Oh, great moral authority you guys are. Properly, please. Like I haven't. Please. Yeah, sure. He's got that each. The basic court of Pristina is now in session in order to deliver the judgment. We will all stand up. The basic court of Pristina. EU-Lex Judge Marie Tuma, acting as presiding trial judge in the criminal case against Fatmira Limaja, Endek Shala, Anexat Krasnichi, Florem Sutka, Eshbetem Telako. The conclusion of the main trial issues the following anonymous judgment. In the name of the people, Count 1, organized crime punishable by a fine up to 500,000 euros and by imprisonment of 7 to 20 years. Count 2, abuse an official position or authority, punishable by imprisonment of 1 to 8 years. Count 3, accepting bribes, punishable by imprisonment of 6 months to 5 years. The accused is acquitted of the crime. You have to be quiet, otherwise you will leave this courtroom. I'm not finished. Today is the triumph of the rule of law. Every day that the rule of law works is an important day in the history of this young republic. It is very difficult to hide a lie in the courtroom as long as we have independent and impartial judges.